Përshëndetje dhe mirëserdhëni në emisionin Aventura dhe Julit. Jam Juli dhe jemi në Dilijan të Armenisë duke bërë udhëtimet tona, ca herë me autostop, ca herë me autobus, ca herë me lek, ca herë pa lek, ca herë lloj-lloj. Për momentin ndodhemi në Dilijan dhe jemi gati për të ikur në qytetin e radhës, si do jetë qyteti Sevan. Gjeta një vend për të fjetur atje dhe do shkojmë sot me autostop sepse është ditë e bukur, ka dalë dielli çuditërisht nga jo anë. Zakonisht jam mësuar del dielli andaj, por ka dalë këtej. Kush më duket mua paktën, se më duket si jugu këtu, po them çdo dielli andaj. E do nisemi me autostop për të ikur më të poshtë, në mes të pyjeve, në mes të rrugëve të shtrëmbra të drejta që ka Armenia. Armenia ngjan shumë me Shqipërinë, kemi shumë afër dhe është shumë e bukur, siç e shikoni dhe vet. 1 2 ikëm. Vamonos chicos. Në një vend, kjo ishte makina që na mori. Kjo e madhja, një makinë e vjetër që këtu brenda kishte kafsh të ndryshme. Nuk e di ç'është. Hopa, ka një lop. Ja lopa atje. Kishte hipur e bënte udhëtimin me ne, lopa. Mu. Si jam lopa. Mu. Ne duket se ka dhe ca kafsh tjera atje brenda, po s'duken. Ne jemi 10 kilometra për në Sevan. Do vazhdojmë rrugën sepse duam vetëm pak kilometra që të shkojmë. Rrugës, në ca vënde kështë e borë, në ca vënde kështë e tunele, ca vënde ftoht, ngrot, në ndaloj dhe policia rrugës. S'na bërë gjithë zdona, bëndë në eshim farri, pa gjithë, pa jështë makine vjetër s'karri. Si që jemi regull, e që ka kohë, opa, erdi, ma e usta. Sevan! Jo, njërë, jo, jo. Shto bërë, da i kime e këmë bastaj, po s'naloj njërë. Po në ndaloj. Hajde peshki freskët. Peshki thar. E ka vendosur në dorë këj, që të vishtë amarrësh, të pjekësh, edhe të hash, edhe e shetë atje. Po që na e ku një makinë? Prezentu dhe si emisioni përshkruajtur gjithashtu librin si të udhëtosh me 50 euro.